Në festën e fundvitit të organizuar nga DigitAlb Albania, me pjesëmarrjen e shumë personazheve publik, miqtë të top medias, u vërejt mungesa e moderatores Arbana Osmani, e cila ka qenë duke festuar paralelisht me stafin e restorantit të saj në të njëjtën natë. Pikërisht nga festa, Lori Hoxha bëri një postim, kushtuar kunatit të saj Ledionit, në një foto të saj, krah çiftit Sara dhe Ledion, shoqëruar me shkrimin: "Mirë se erdhe përsëri në rrjetet sociale, Ledion Liqo. Ke shumë për të ndarë dhe nëse tregohesh i vëmendshëm, publiku ka shumë për të mësuar nga ti." Në këtë fest nuk mungoi sigurisht as Luizelli me Kiara Hoxhën. Luizi postoi një video, siç e përshkroi ai, me të madhen dhe të vetmen Sara Hoxha. Kështu aludohet se Luizi ka postuar Arbanën dhe Eduardin nga Big Brother, pasi nuk janë dakordsuar për postin e Luizit si opinionisti i programit. Çka nuk është konfirmuar ende, por mungesa e Arbanës në festën e familjes së saj mediatike prej dekadash tregon shumë. Donse përmes Instagramit, palët nuk i kanë kursyer lëvdatat, si Sara për restorantin e Arbanës apo Arbana, e cila komentoi foton e Sarës dhe Ledionit pasi ai u rikthye në Instagram.